Përballë tragjedisë që ka pllakosur mbi banorët e zonave të Sirisë, të cilat u goditën më fort nga tërmetet e dhunshme të hënës, Departamenti Amerikan i Thesarit vendosi të lehtësojë sanksionet në mënyrë që ndihma humanitare të mbërrijë edhe tek komunitetet atje. Autoritetet amerikane autorizuan lehtësimin e të gjitha transaksioneve që lidhen me përpjekjet e ndihmës për personat e prekur nga tërmeti, përpjekje këto të cilat në të kundërt do të ishin bllokuar prej sanksioneve të vendosura ndaj regjimit sirian. Teksa aleatët ndërkombëtar dhe partnerët humanitar po mobilizohen për të ndihmuar të prekurit nga tërmetet, unë dua ta bëj të qartë se sanksionet e SHBA-së në Siri nuk do të pengojnë përpjekjet për shpëtimin e jetëve në radhët e popullit sirian, deklaroi zëvendës sekretari i Thesarit Ëally Adeyemo. Për këtë arsye, shtoi ai, departamenti po lëshon një licencë të përgjithshme për të autorizuar përpjekjet për lehtësimin e pasojave të tërmeteve, në mënyrë që ata të cilët ofrojnë ndihmë të mund të fokusohen tek ajo çka nevojitet më shumë, shpëtimi i njerëzve dhe rindërtimi. Rruga drejt Sirisë veriperëndimore nga Turqia u dëmtua pas 2 tërmeteve të fuqishme dhe kjo ndërpreu përkohësisht ndihmën humanitare në zonat e goditura, të cilat kontrollohen nga rebelët. Ndihma e parë e OKB-s e përbër nga 6 kamion që transportonin ilaçe, batanie, tenda dhe ushqime, kaloi përmes pikës Bab al-Hava nga Turqia në veriperëndim të Sirisë. Më shumë se 3400 vet kanë humbur jetën nga tërmetet në Siri, sipas shifrave të përpiluara nga Ministria Vendase e Shëndetësisë dhe grupi i mbrojtjes civile Helmetat e Bardha Siriane.